Në portin e Durrësit do të realizohet një ndër investimet më të mëdha, i cili do të transformojë totalisht pamjen aktuale të këtij porti, duke i dhënë atij një pamje dinjitoze. Sipas masterplanit të hartuar nga Qeveria Shqiptare, porti i mallrave do të rialokohet në zonën e Porto Romanos, ndërkohë që porti aktual do të nënshtrohet një rehabilitimi të plot, që do ta kthejë atë në një port turistik. Për këtë projekt të rëndësishëm është nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi me Qeverinë e Emirateve të Bashkuara Arabe. Përmes këtij investimi synohet që porti i ri i Durrësit të kthehet në një pikë të rëndësishme, jo vetëm për rajonin, por edhe më gjerë. Synimi është që Durrësi të kthehet në një qytet turistik me vlerë të madhe jo vetëm për Shqipërinë, por për të gjithë rajonin. Janë dizenjuar disa hapa të rëndësishëm, që janë realokimi i portit komercial aktual dhe deri tek nisja e projektit, pra të balinës ujore, por dhe të bazenit, që do të kthehet në një marinë për jahtet. Duke vlerësuar si shumë të rëndësishme të dy projektet, si ai për rialokimin e portit, ashtu dhe për rikthimin e portit aktual në një port totalisht turistik, porti i ri i Durrësit do të lidhet me zonën e Porto Romanos, e klasifikuar si një zonë lirë ekonomike, me një linjë kurudhuri që do të lehtësojë lëvizjen dhe qarkullimin e mallrave. Referuar masterplanit, terminali i pasagjerëve do të vijojë të qëndrojë në po të njëjtin vend. Kjo edhe për faktin se Qeveria Shqiptare ka investuar në modernizimin e tij ndër vite dhe është një ndër terminalet më modern që ka në Adriatik dhe Detin Jon. Për të dyja projekte tashmë ka nisur puna, ku është miratuar marrëveshja me Qeverinë e Emirateve të Bashkuara Arabe, ndërsa në ditët në vijim do të miratohet dhe marrëveshja e negocimit. Google.al